Maqedonia e Veriut nga 28 janari do të ketë për herë të parë një kryeministër shqiptar. Partia shqiptare në pushtet, BDI-ja, vendosi të premten që i pari një qeverie teknike që ka rolin e organizimit të zgjedhjeve, të jetë kryetari aktual i kuvendit Talat Xhaferi. Mandatin e kryeministrit Xhaferi do ta mbajë vetëm për 100 ditë. Kryesia qendrore me propozim të kryetorit Ali Ahmeti mori vendim për të propozuar kandidat për kryeministër të Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili do të zgjidhet diku në 28 janar dhe t'i propozoj shumicës parlamentare dhe parlamentit kryetorin e kuvendit zotin Talat Xhaferi, kurse kryetori kuvendit do të propozohet nga partnerët e koalicionit. Kryetari i ardhshëm shqiptar Talat Xhaferi ka siguruar se do ta ushtrojë detyrën me përkushtim. Me rastin e nominimit nga organet partijake për bartës të funksionit të arshëm kryetarin qeverisë teknike, zdo men që për mua do të thot respekt të veçant dhe besimi veçant nga organet partijake për të nominuar për këtë detyrë. Dhe zdo men që besoj se me përgjithësi më të madhe do të përgjigjem dhe detyrës së re e cila më është besuar. Modeli i qeverisjes për 100 ditë nga një kryeministër teknik u vendos gjatë marrëveshjes për koalicionin pas zgjedhjeve të fundit, kur qeverinë e udhëhiqte Zoran Zaev. VMRO DMPN-ja e ka kritikuar këtë vendim, madje quajtën Talat Xhaferin dezertor nga ushtria shtetërore maqedonase në UÇK. Qeveria teknike do të ketë edhe dy ministra dhe disa zëvendës ministra nga opozita, një praktikë vendosur në Maqedoninë e Veriut që nga viti 2016.